Sot jemi 2 dhjetor 2025. Nuk ka shtonë ullini këtu. A këto ka vjen dy. Të gjithë këto, mi fjalë, i kalkulot në ulli, e? Në ulli. Nuk ka shtonë ullini. Tani më kanë pyet ta shokët e mi, me sa do ta marrin gjelin këtu? Me të Me 9000 lekë kilen. 9000 lekë dhe pulën me 10.000. pulën e detit me 10.000. Po, çmimi arsyeshëm këtu. Po. Më the që janë rreth 308 vjetë, po shoh që po ka kërkesa, ë? Po, atëherë kjo thirrje për të gjithë, kush do që të marri pula deti, gjela deti, sepse shive, të gjitha këto kullosin në masive dhe kodrave me ulli. Adresën kushdo që dëshiron e ka në portalin tim ose të jap dhe numrin e pronarit që ka gjelat dhe pulat e detit. E keni shumë afër, në Arizaj, këtu, dhe i mbarë atëre.